Kemi ndjekur kështu revistën Ballkanike, ju rikujtoj se informacionet më të fundit, të cilat në fakt edhe do vazhdojmë të diskutojmë me dy të ftuarit tanë në Prishtinë dhe Beograd, e para ka të bëjë me paralajmërimin e Miroslav Lajçak, i dërguari i BE-s special për dialogun Kosovë-Serbi. Siç ka thënë ai, ose ka marrëveshje Kosovë-Serbi për normalizim të plotë të marrëdhënieve deri në vitin 2024, ose situata kthehet në pikën zero. Është në fakt një paralajmërim shumë serioz dhe që duhet marrë parasysh, duhet pasur parasysh. Kemi gjithashtu komente që na vinë nga Beogradi, ku presidenti serb Aleksandar Vučić ka paralajmëruar vizita shumë të rëndësishme të nivelit shumë të lartë në Beograd, diku nga mezi i janarit, dhe që sigurisht kanë të bëjnë me Kosovën. Do t'i diskutojmë këto edhe shumë çështje të tjera me dy të ftuarit tanë, siç edhe paralajmërova. Darko Popović nga televizioni N1 në Beograd, i cili është affiliate i CNN-it, do të na bashkangjitet, dhe Bekim Bllakaj nga Qendra për të Drejtën Humanitare në Prishtinë. Përshëndetje të dyve, faleminderit shumë që jeni me ne sonte. Bekim, do të duhet që të presësh pak ndërkohë që dëgjojmë bisedën me Darkon, dhe pastaj do të vazhdojmë bashkë edhe pak për arsye teknike, por dua që edhe të dëgjosh se çfarë thot gazetari Popović nga Beogradi. Darko, hello, and thank you so much for being with us tonight. Thank you so much for being with us tonight at ABC. I'm sorry. Yes, can you hear me? Okay, yes. I'm sorry, it's slightly a bad connection, and I didn't have a translation. I understand that you think the situation in Kosovo was very serious this week. Yes, it was actually. Situata në Kosovë është shumë shqetësueshme. This week reminded me, and in the past 2 weeks, reminded me of Situata e kësaj jave më kujtuan disa zhvillime që ndodhen në vitin 1999, por ka një ndryshim shumë të madh. Ka një ndryshim shumë të madh për shkak të qëndrimit të foret. Belgrade and Pristina saw this as an opportunity to Prishtina dhe Beogradi e panë këtë si një manageable level, and then to find a way out of the crisis that has been ongoing for months now. E panë si një mundësi për të shmangur një Not krizë. only with what happened with the arrests of the police officer and 3 others, but ever since the license plate problem. Po jo vetëm për arrestimin e ish policit serb të Kosovës, por edhe arrestimin e të 3 tjerave. Is because of the Ky international përshkallëzimi nuk është vetëm për arrestimin e ish policëve, por edhe për situatën. Something really bad happening. Prishtina është më friksuar që mund të do diçka shumë e keqe. In the end, the crisis would be manageable, and that the international community would do everything to prevent an escalation of the crisis beyond the point where it could be managed. I see. Actually, my main question has got to do with what's happening at the border. We know that there is Pyetja ime kryesore është se çfarë po ndodh në kufi. that have been signed with Kosovo Security Force, Kemi një marrëveshje që është firmosur me forcat Kosovës që nuk mund të shkojnë në veri të Kosovës. With Serbian Armed Forces, CAF. So basically, nga ana tjetër kemi edhe të njëjtën marrëveshje edhe me forcat serbe që nuk mund të shkojnë po ashtu në afërsi të kufirit. Yes, it is along with EULEX. I think we're all forgetting how much EULEX we now have the Italian carabinieri there, and they are the ones actually on the ground talking to the civilians and keeping the situation calm. KFOR is there to prevent KFOR është atje për të parandaluar një përshkatësim të mundshëm që mund të ndodhte atje. They are not police. Ata janë ushtarë, nuk janë policë. Janë forca speciale. An interesting statement 2 days ago where it said that the Serbian armed forces do not need permission from KFOR to move around inside Serbia proper,
when it comes to exercises or deployments of their forces. I understand. I thought that I haven't had the time to look at the agreement on the ground safety zone, which is the zone several kilometers into Serbia proper and into Kosovo on both sides of the border. But it sounds very logical that KFOR would know what they were talking about. So again, KFOR is there to prevent an armed conflict, but the police është vendosur aty për të parandaluar një konflikt të mundshëm të armatosur. Should be keeping things calm. Por policia duhet të jenë atje për të mbajtur situatën të qetë. Belgrade and the Kosovo Serb political leaders, they are opposed to the deployment in the northern part of Kosovo of what they call the ROSU units. But this is the special police. But this is the special police. This is not Kosovo policia security force. speciale. There are two different things, yeah? Yeah. Kosovo security force. Forca speciale e Kosovës. Belgrade does not really mention Kosovo security forces too much. Because I think they don't want to draw too much attention to it. Ata nuk duan të përmendin shumë shpesh forca speciale të Kosovës. Belgrade has is to the police special kundërshtimi forces units. Më i madh që ka Beogradi është refuzimi i forcave speciale të qëndrojnë në veri të Kosovës. The ones that come in with the rifles and the armored vehicles and so on. I understand. But sorry to interrupt you, Darko. Më falni që po ju ndërpres. Actually, your TV station N1 Media juaj në njëshe. Serbian army units approaching as close as 2 kilometers to the border with Kosovo. So the question is, media juaj raportuan se forcat serbe janë afruar në kufi me 2 kilometra. A është në rregull? KFOR says, and again, I haven't had time to look at the agreements that are in place for the ground safety zone. What KFOR said is that they don't need any permission from KFOR. That they can move around however much they want. Sipas asaj që ka thënë KFOR-i, ne mund të lëvizim, forcat serbe mund të lëvizim pa pyetur misionin e NATO-s. Por ata nuk mund të qëndrojnë aq afër të kufirit, me aq sa di unë. Duhet të qëndrojnë 1000 metra larg kufirit. And that's the ground safety zone that we are talking about. I haven't seen the agreement, but from what I know, is that there are joint army patrols on both sides of the borders. The KFOR and the Serbian army are patrolling the border together. Sa kam unë dijeni, KFOR-i dhe forcat serbe po monitorojnë situatën. I know you're thinking of the howitzer battery that was moved into the ground safety zone. Yes. Unë kuptoj shumë mirë atë që ju po thoni se duhet të qëndrojnë disa kilometra larg kufirit. They came in, they deployed and they came out. And they just went out. Yeah. I see. And why they did that, nobody really knows. It was a kind of a show of force. It was, what is interesting to me in that thing is that the howitzers that they deployed are the same howitzers that are a major export item. These are the howitzers that the Serbian armed forces are making, the Serbian defense industry is making for export. So, who knows? Well, maybe it was to show what they can do. Maybe it was. Besoj se ishte ndoshta një veprim se të tregonin ata se çfarë mund të bënin. This situation reminded me of somewhat of what happened just before the Yugoslavia broke up. But the situation then was that there was no international forces anywhere. Që të shpërndahet Jugoslavia. Now we have KFOR and EULEX, and I think both Belgrade and Pristina saw this as an opportunity to get out of the mess that they kanë si një mundësi që të dalin nga kjo kriza. I see. Darko, sorry to interrupt you again, but also because of the minutes that we have, I just want to make use of them at the most. So basically, even when we talked about this situation, we talked about one big question. Is Pristina and Belgrade communicating? I mean, besides what's happening in Brussels or all these high-level visits, people coming and going,
Do you think that there is a line of communication, another one? Ka një komunikim mes dy vendeve? From what we know of the politicians who grew up as politicians in the former Yugoslavia, there is always a secret channel somewhere. They were all taught to survive and live from crisis to crisis. And të gjithë e dimi që të gjithë politikanët që kanë ardhur nga ish Jugoslavia flasin. Marko Đurić, who was the Belgrade's main negotiator before he became ambassador in Washington, is in Belgrade now. So, you know, and he's been on TV. So that tells me that maybe there's something that, you know, he knows what he's doing in these negotiations. So maybe, you know, Petar Petković also, you know, he must be talking to Besnik Bislimi. Edhe Petković besoj që është duke diskutuar, duke negociuar për çështje teknike. There's got to be a phone conversation somewhere in there every week or every 2 or 3 days. Unë besoj se janë duke diskutuar çdo një herë në javë ose ndoshta pak më shpesh. What do you think? What do I think? I see. This is my experience from the breakup of the former Yugoslavia. I see. You know, once they become politicians, they keep channels open. I see. So yes, to answer your question, yes, I'm personally I'm sure that there is a channel. Yes, I see. And I'm sure that at least one channel of communications does not go through Brussels. It goes directly. Okay. Darko, one last question. It's very clear now, I mean, nobody doubts it, that Belgrade is negotiating on behalf of Kosovo Serbs in the north. Është diçka e qartë. Beogradi është duke diskutuar për serbët lokal të veriut të Kosovës. Do you think this is the right way for the Kosovo Serbs in the north? Besoni që ky qendrim është I duhuri për serbët lokal të veriut të Kosovës. The Kosovo Serb political leaders in the north are under the control of Belgrade. Let's make it clear that the Kosovo Serb political leaders in the north are under control of Belgrade. The Kosovo Serb people in the north. Njerëzit në veri të Kosovës, serbët në veri të Kosovës besoj që janë nën kontrollin e Beogradit. Ata nuk duan të jetojnë në mënyrën siç po jetojnë tani nën kontrollin e Prishtinës. Po, Beogradi po kontrollon të gjithë situatën. A do të rezultojë të jetë e duhura? Let's hope for the best then. Thank you so much, Darko Popovic from N1 Belgrade. It's a TV station affiliated to CNN. Thank you so much. My pleasure. Thank you so much. Atëherë, miqtë e mi, vazhdoj bisedën me Bekim Bllakaj nga Prishtina, Qendra për të drejtën humanitare. Bekim, mirëmbrëma, faleminderit shumë që jemi ne sonte, edhe një herë. Mirëmbrëma Linda, faleminderit për ftesën. Atëre, ju e dëgjuat bisedën me Darko Popovic, gazetarin e televizionit në një CNN affiliate nga Beogradi. Në fakt, unë dua ta kaloj pak atë që u diskutua atje, ta kalojmë tani në situatën që kemi dhe kishim dhe vazhdojmë të kemi në fakt në Kosovë. Çështja kryesore që diskutohet, Darko Popovic e konfirmoi edhe nga Beogradi. Më thënë, këtu po negocion Beogradi në emër të serbëve të Kosovës. Dhe ky është një problem I madh apo jo? Dhe më thënë, vetë elita politike e serbëve në veri të Kosovës varet nga vendimet që merren në Beograd. A I vështirëson kjo pozicionin e Prishtinës edhe në përpjekjen për t'ju qasur serbëve, edhe jo vetëm në veri, po veçanërisht në veri? Linda, në fakt kam përshtypjen se kjo ka ndodhur gjatë tërë kësaj kohe, nga përfundimi I luftës. Në fakt, Beogradi ka folur në emër të serbëve të Kosovës gjithmonë. Edhe atëherë kur ka pas përpjekje që serbët e Kosovës të flasin në emrin e tyre, ka ndodhur ajo më e keqja. Jemi gjithë të dim rastin e Oliver Ivanović, I cili ka tentuar që të ketë atë shkputje nga Beogradi dhe serbët e Kosovës të kenë një zë të vetin, një opcion politik të vetin, ndryshe nga I Beogradit dhe
përfundoi vrarë në Mitrovicën e Veriut, apo jo? Sakt, kjo ka përfundu me vrasjen e Oliver Ivanović. Ndërsa tash së voni, e dim që kryeministri Kurti ka emëruar një ministër serb në kabinetin e tij, i cili është jashtë listës serbe, dhe është emëruar edhe këshilltarja e tij, zonja Rada Trajković, dhe mund të themi që në Serbi, direkt nga Vučići dhe nga përfaqësues tjerë më të lartë institucional, këta dy persona janë targetuar dhe në një farë mënyrë janë linçuar verbalisht në Serbi. Ka pas edhe tentime tjera, zonja Rada Trajković është mbajtur për më shumë se 24 orë në pikalimin kufitar në Merdare. Pra, Beogradi kurse nuk do të lejoj që serbët e Kosovës të flasin me zërin e tyre, të kenë përfaqësues të tyre, cilë nuk janë në një linjë me politikën zyrtare serbe. Pra, nëse nuk janë të nënshtruar ndaj qeverisë serbe apo presidentit serb që qëndron puna tani, ata nuk kanë një të ardhmen në Kosovë. Normalisht, me qenë se kemi përcjellur politikën zyrtare të Serbisë tash 23 vite, është e qartë që ata nuk është që brengosen shumë për jetën, për mirësimin e jetës së qytetarëve serbë të Kosovës, më shumë janë të interesuar qoftë në territore apo në interesa tjera që përkojnë me interesat e shtetit serb, sësa me interesat po qytetarëve serb atje. Bekim. Edhe është e qartë që serbë lokal në Kosovë nuk mund të jenë kënaqur me këtë qasje, shumë shpesh janë të kërcënuar dhe, siç e thash, nuk lejohen nga pushteti serb që të nxirren opsione tjera që nuk përkasin me politikën zyrtare serbe. E qartë. Bekim, do doja të të pyesja në fakt ato që pyeta edhe Darkon më përpara, do doja të dija si perceptohet në Prishtinë. Mendon që përtej komunikimi që vjen nga Brukseli ose përmes Brukselit, përmes komunitetit ndërkombëtar, a mendon që Prishtina dhe Beogradi kanë ndonjë linjë komunikimi që komunikojnë drejt për drejt? Jemi sinqert, nuk kam ndonjë provë, nuk di. Momenteve të fundit, respektivisht ditëve të fundit, retorika ka qenë jashtëzakonisht e ashpër, sidomos nga pala serbe, dhe nuk jam i sigurt që në këtë moment ndoshta ka ndonjë kanal të komunikimit direkt mes Serbisë zyrtare dhe themi Beogradit dhe Prishtinës zyrtare. Nuk mund të jemi i sigurt në këtë. Kam frikë që i vetmi kanali komunikimit në këtë moment është përmes Brukselit apo Washingtonit. Nuk shoh të ketë ndonjë opsion tjetër të komunikimit. E kuptoj. Pyetja tjetër që bëjmë të gjithë në fakt është, a ka dalë tani veriu dhe me këto që ndodhen, pavarësisht se u hoqën barikada tani, por mund të rivendosen në çdo kohë nëse Beogradi vendos kështu, apo jo. A ka dalë veriu totalisht jashtë kontrollit të institucioneve të Prishtinës? Kam frikë se po, Linda. Kam frikë se po, tek e fundit sot dje dhe sot ishte ai aksioni i spastrimit të barikadave, largimit të barikadave të atyre kamionëve të mbushur me rërë, dhe ne kemi pa fytyrat pa njohura, ne kemi pa persona të maskuar, cilët i kanë larguar ato barikada, pra nuk është pa asnjë element i shtetit të Kosovës në largimin e barikadave apo në çka do që po ndodh atje. Kam frikë që po, vetë fakti që një i dyshuar për terrorizëm ishte mbajtur për më shumë se gati 2 javë në një stacion policor në Veri, duke mos pasur mundësi policia e Kosovës që të transferoj atë në mënyrë të sigurt në ndonjë qendër paraburgimi në jug, tregon se shteti i Kosovës si duket në këtë moment nuk menaxhon me asgjë në Veri. Sigurisht, në këtë rast nuk mund t'i përmendim këtu edhe pikat kufitare, sepse është e qartë që gjatë gjithë kohës pikat kufitare, cilat edhe ato kanë qenë mbyllura, megjithatë aty kanë qenë prezent policët e Kosovës. Në brendësinë tjetër, në pjesën tjetër të territorit në veri të Kosovës, si duket pushteti i Kosovës nuk ka qenë
i shtrirë, pra është ndërprerë shtrira e pushtetit të Kosovës në veri në ngjarjet e fundit që ka ndodhur atje. E kuptoj. Siç është situata tani, dhe në fakt, pavarësisht nga heqja e barikadave, prapo e përsëris, ne nuk kemi ende asnjë lloj vendimi që serbët të mund të rikthehen, po themi për serbët e veriut, të mund të rikthehen në institucionet e Kosovës. Pyetja $1 milion që do vazhdoj të bëhet sot, e derisa të kemi një zgjidhje përfundimtare me Serbinë, është, dakord, okej, çfarë ndodh me integrimin e pjesës veriore të serbëve atje në Kosovë, në Republikën e Kosovës, në shtetin e Kosovës? Nga perspektiva e dikujt i cili është nga shoqëria civile dhe merret me drejtat e njerëzit, është e qartë. Nuk ka alternativë integrimi i serbëve në institucionet e Kosovës. Nuk mund të bëhet asnjë zgjidhje pa pjesëmarrjen e serbëve lokal në institucionet e Kosovës. Përveç se nëse ekziston opsioni ndarja e Kosovës, atëherë është diçka tjetër. Apo, siç është përmend, ridefinimi i kufive. Përndryshe, nëse Kosova do mëton që të mbetet me këta kufi, integrimi i serbëve është i domosdoshëm. Është kusht i domosdoshëm, nuk mund të bëhet asgjë pa integrimin e tyre. Tek e fundit e dim edhe të historinë jo fort largët, kur shqiptarët kanë qenë të larguar nga institucionet e atëhershme nga regjimi serb, edhe dim se si ka përfunduar ajo. Asnjë zgjidhje e qëndrueshme dhe demokratike nuk mund të arrihet pa integrimin e serbëve të Kosovës. Do të ishte mirë që serbët, cilë do të jenë përfaqësues politik të qytetarëve serb të Republikës së Kosovës, do të ishin të pavarur nga Beogradi zyrtar. Kjo nuk e di si do bëhet, mirë po është shumë, domethënë është e pashmangshme pjesëmarrja e serbëve lokal në institucionet e Kosovës. E kuptoj. Bekim, ajo për të cilën kemi diskutuar të paktën që nga vendosja e barikadave dhe vazhdojmë të diskutojmë, sepse janë çështje të ditës, nuk kanë mbyllur ende një pjesë e madhe e këtyre problemeve. Ka të bëjë me qëndrimet e qeverisë së Kosovës, deklaratat e kryeministrit Kurti dhe të presidentes Osmani. Kemi deklaratën e kryeministrit se nuk do të ketë dialog me kriminalët. Kemi gjithashtu deklaratën para se ti që ishin barikadat që po pritej këfori, por policia e Kosovës kishte kapacitetet, mund t'i hiqte vetë ato. Kam përshtypjen që bëhej fjalë për policinë speciale të Kosovës, por në të njëjtën kohë ne patëm një numër policës të Kosovës që u ngujuan për më shumë se 2 javë në veri sepse rrugët ishin të bllokuara. Ndërkohë që e gjithë kjo situatë përfundon me një ndërhyrje solide të fortë të komunitetit ndërkombëtar dhe sigurisht me KFOR-in, i cili garantoi edhe këtë herë sigurinë, si gjithmonë, në veri të Kosovës dhe në kufirin midis Kosovës dhe Serbisë, që realisht bëjnë punën. A ka këtu diçka që nuk shkon? Pra, nga qeveria flitet për veprime që do t'i ndërmarrin, që në fakt nuk ndërmeren, dhe pastaj shohim që puna bëhet nga KFOR-i ose nga komuniteti ndërkombëtar. Ka diçka që nuk shkon në këtë logjik apo jo? Definitivisht po, megjithatë mendoj që përfaqësuesit institucional të Kosovës me deklaratat e tyre kanë tentuar që të bëjnë një presion pak më të madh edhe te komuniteti ndërkombëtar në mënyrë që së paku ata të ndërmarrin veprimet që të deeskaloj kjo situatë. Unë mendoj personalisht që është mirë që nuk është ndërmarrë ndonjë aksion nga policia speciale e Kosovës. Mund të kishte pasur eskalim situatës, mund të kishte pasur edhe ndoshta ndonjë konflikt pak më sigurisht kufizum, jo luftë, askush nuk e beson se mund të ketë luftë në këtë kohë, mirë po mund të kishte pasur incidente. Mendoj që nga kjo situatë ndoshta është dalë në mënyrën më të mirë të mundshme, masi ka eskaluar situata, mirë po ju keni drejt, po si do të vazhdohet me tutje? A do të ketë qasje dhe a do të jetë prezente Policia Speciale e Kosovës
në veri dhe çka do të bëhet me këta persona cilët i kishin ngritur këto barikada, cilët janë cilësuar nga zyrtarë të Kosovës si terrorist apo me terminologji tjetër. U bë qartë që me marrëveshje është ofruar një amnesti për këta persona që kanë ngritur barikadat, që i hoqen dje dhe sot. Mirë po, pyetja është se a do të mund dalin skenë prap këta persona, a do të mund të rivendosin barikada, apo në mënyrë tjetër të krijojnë probleme në veri. Pra, këto janë shumë pikë pyetje që institucionet e Kosovës duhet t'i vlerësojnë me të jenë kujdesshëm në vlerësimin e tyre dhe të hartojnë veprime konkrete, sepse megjithatë është jashtëzakonisht e rëndësishme që para rifillimit dialogut ai territor të vendoset megjithatë në kontrollin e pushtetit kosovar, sepse nëse nuk ndodh ashtu, atëherë kjo besoj që kishte me qenë një argument shtesë i Serbisë në apo një kartë shtesë i Serbisë në procesin e dialogut. Që avantazhon në fakt, është avantazh për Serbinë, ësakt. Bekim Blakaj, të falenderoj shumë që ishe me ne sonte në Ballkan. Do të flasim përsëri, sepse me sa duket do të kemi vazhdim të vazhdimit, siç thuhet, të kësaj situate dhe sigurisht me një fokus të veçantë në atë çka ndodh në veriun e Kosovës. Faleminderit shumë edhe një herë, Bekim. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit shumë.